Një numër i konsiderueshëm punonjësish e mjetësh lëndruese pastrimi të Korporatës Elektroenergjetike Shqiptare dhe Hidrocentralë të Fqiezës operuan në liçenin e Kuksit për të pastruar mbetjet që mbuluan ditët të fundit sipërfaqen e tij, por edhe vijën liçenore. Prefekti dhe kryetari i Këshillit Arkut Kukës bashkë me drejtorin e Hidrocentralë të Fqiezës thanë se nisma të tilla nuk janë të vetmet për të krijuar një mjedis të pastër e të aksesueshëm për turistët, por jo vetëm. Ka filluar pastrimi i liçenit të Fqiezës nga mbetjet sipërfaqësore dhe pastrimi i bëgjeve për rreth liçenit të Fqiezës. Sot janë mjetet e keshit që po bëjnë dy varkat e keshit që po bëjnë pastrimin e mbetjeve sipërfaqësore të liçenit dhe në të ardhmen besoj që do ketë dhe alternativa tjera për pastrimin periodik të liçenit të Fqiezës. Ne si HEC dhe si kesh kemi projekte të cilat e vazhdojnë edhe me te ditët e sotme, janë projekte të cilat ne në vazhdimsi do insistojmë dhe do pastrojmë liçenin e Fqiezës për heqen deri në mbetjen e fundit të pastrimit të liçenit. Kjo i funksion edhe të sezonit turistik që ne kemi, por edhe pastrimit që ne kemi një qytet më të pasër, një liçen më të pasër. Ideja është që gjithë së bashku të marrim natyrën sa më pasër, të marrim basenin sa më pasër. Kjo është iniciativa e jonë, në bashkëpunim me prefektin, me bashkinë, me keshin, me gjithë operatorët. Kjo nismë pastrimi, e cila bashkoi edhe institucionet vendore e nxënës shkollash, zhvillohet në ditën ndërkombëtare të biodiversitetit.